Përshëndetje, të gjithë duam të jemi të pëlqyer e të kërkoj mënyra pozitive të vetë prezantimit në përpjekjen tonë për të fituar përshtypje në kontekstin e kontakteve tona të përditshme shoqërore. Megjithatë, disa nuk ja dalin ashtu si çdo të donin, jo sepse u mungojnë kualifikimet apo aftësitë, por sepse janë më të turpshëm. Mbizotrojnë emocionet që lidhen me ndrojtjen, hezitimin, ngathësinë sociale, ankthin e ekspozimit ndaj shikimit dhe komenteve të tjerëve, nga frika e refuzimit e të tjera. Meqense ndrojtja nuk është një pengesë, besimi është themeli mbi të cilin do të ndërtoni të gjithë strategjinë tuaj për të kapërcyer drojen tuaj. Ju do të jeni të parët që do të kuptoni dhe do të besoni se çfarë vleni. Pa pritur konfirmimin nga të tjerët dhe pa e bazuar ndjenjën tuaj të vetëvlerësimit në mendimet dhe komentet e tyre. Rishikoni identitetin tuaj dhe lejoni të shfaqet një version i ri dinamik i vetes tuaj, duke refuzuar të luani lojën e krahasimit dhe duke hequr të gjitha etiketat pavarësisht nëse keni ngecur në veten tuaj. Për shembull, unë jam i dobët ose nuk mund ta bëj. Ose që të tjerët ta kenë vënë në mënyrë arbitrare një nof, për shembull, ti je frikacak. Je i ngatët, je dudum e të tjera të tilla. Tjetër, është fuqia e pohimit. Sa herë nuk jeni penduar ju për kthesën që mori një situatë në të cilën ndërkohë që i kishit të gjitha burimet, nuk e trajtuat në mënyrën që do të kishit dashur për shkak të ndrojtjes suaj, ose sa herë nuk keni ndjerë se ndrojtja juaj ishte përfituese. Sa herë keni humbur një gol, kur keni luajtur futboll, flas për burrat, sepse nuk keni nxjerrë në pa atë shkatësin, talentin tuaj që fshini për brenda, përvetësoni sjellje që shprehin vullnetin tuaj dhe nuk se nuk i pëlqejnë disave dhe nga dal ka përceni frikën se mos nuk keni sukses ose nuk do t'ju pëlqejnë. Zgjidhje e një mënyre më bindëse për të komunikuar me njerëzit me të cilët ndërveproni në jetën e përditshme, pra është ushtrimi i të drejtave tuaja themelore, të keni mendimin tuaj dhe të mos keni frikë ta shprehni atë, dhe nëse nuk është dakord me të tjerët, duhet të thoni jo. Pa keqardhje ose rishikim të një përqendrimi ose mendimi dhe komunikimi të dëshirave dhe ndjenjave tuaja do t'ju ndihmoj të rritni vetë vlerësimin tuaj dhe të fitoni në të gjitha fushat e jetës suaj. Duke theksuar veçantin tuaj, të gjithë kemi pikat e forta dhe talente dhe këto janë ato që na bëjnë të veçantë. Thjesht, disa prej tyre kanë talentin dhe aftësinë për t'u shfaqur, përdorur dhe menaxhuar kualifikimin e tyre në mënyrë më të mirë. Varet vetëm nga ju që të zbuloni dhe praktikoni përdorimin e fuqisë së trupit tuaj duke nxjerrë në pa të gjitha tiparet tuaja interesante dhe duke shfaqur elementet e fortë të pamjes dhe personalitetit tuaj që u bëjnë të ndjeni pozitiv për veten tuaj. Në këtë mënyrë, ju do të krijoni stilin tuaj, të cilin do të mund ta mbështesni dhe do t'ju bëjë të ndjeni rehat. Tjetër, shumë e rëndësishme, është përdorimi i gjuhës së trupit. E keni menduar se për shkak të ndrojtjes rrezikoni të shiheni nga të tjerët si i paarritshëm, i ftohtë apo edhe arrogant? Nëse komunikimi verbal nuk është pika juaj e fortë, plotësojeni atë dhe përforcojeni atë,
me gjunjo verbale, e një orë dhe si gjua e trupit, për të përcjell mesazhet e dëshiruara të tjerëve për veten tuaj dhe për të mos humbur mundësitë për njohje për shkak të gjykimeve tuaja. Një qëndrim i drejtë dhe komod i trupit, një buzëqeshje, një fytyrë ekspresive mund të jenë mjetet të dobishme të sjelljes suaj publike dhe t'ju ndihmojnë të tregoni hapjen tuaj dhe afrimin të tjerët, duke shmangur mënyrën pasive të komunikimit me ata që ju rrethojnë. Tjetër është relaksimi dhe largimi i mendimeve negative. Mënyra e vetme për të kapërcyer situatat stresuese është ekspozimi ndaj tyre, duke izoluar mendimet shkatërruese. Ato mendimet, unë nuk do t'ja dal, do të bëj diçka të gabuar dhe të gjithë do më shikojnë, do tallen e të tjera si këto. Kur t'i voni aftësinë për t'i parë gjërat në anën pozitive dhe për t'u qasur ndër veprimeve tuaja sociale me një qëndrim të relaksuar, të qetë, me qëllimin kryesor për t'i shijuar ato. Praktikoni komunikimin. Nëse jeni të kujdesshëm për të marrë pjesë në një ngjarje shoqërore, parti, festa, ditëlindja, dasma, nuk e di çfarë mund të jenë, në vend që ta refuzoni ftesën, përgatituni të shkoni. Nëse dini se kush do të marrë pjesë, regjistroni temat e diskutimit dhe kërkoni informacione që do t'ju ndihmojnë të merrni pjesë në më aktive në takim, jo në dasma. Bëni komente përkatëse dhe merrni iniciativa për të kënaqur disa preferenca të të pranishme. Për shembull, të ofroni pije, të këndoni, të kërceni, kërkoni një valle, nuk e di çfarë është. Do të zhbuloni se jo vetëm ju do të dukeni të denjë ndaj këtyre rrethanave, por do të vihet në pa dhe një nga prezantimet më interesante të eventit kjo që do të bëni. Tjetër është avantazhi i guximit, i guximtarit. Një person i turpshëm nuk do të thotë se është inferior në kualifikim dhe në aftësitë ndaj dikujt që nuk ka frikë të ekspozohet në publik. Kapërcimi, guximi dhe rreziku janë faktorët që do të marginalizojnë pasigurinë tuaj dhe do t'ju lejojnë të evoluoni në jetën tuaj. Është më mirë të rrezikojmë në të gjitha fushat e jetës, ne të përjetojmë situata që prodhojnë rezultate, se sa të shikojmë jetën nga largë, nga shqetësimi se diçka mund të na shkoj keq. Pra, nëse rrim me frikën se mos nuk do të na duan, atëherë nuk do të përjetojmë kur ndjenjen e dashurisë. Frika e dështimit nuk do të na lejojë të komunikojmë mendimet tona, njohuritë tona te të tjerët, duke penguar rritjen dhe përparimin ton personal. Kultivimi i ekstraversionit. Filloni një aktivitet që do t'ju sjellë në kontakt me njerëzit dhe do t'ju bëjë më ekstrovert, duke kontribuar në një përditshmëri më të këndshme. Nuk e di, kërcimi, marrja pjesë në një sport ekipor, një udhtim, një aktivitet artistik, janë vetëm disa nga sugjerimet që mund të them, të cilat do t'ju ndihmojnë të shprehni më efektivisht përmes trupit tuaj dhe të ndjeni gjithnjë e më rehat në ndërveprimet tuaja personale dhe ato sociale. Modernizimi i perceptimit tuaj për veten tuaj. A qëndron shkaku i ndrojtjes suaj në të kaluarën dhe është për shkak të ndonjë përvoje të pakëndshme e cila shkaktoi një rreth vicioz zhgënjimi dhe kthim prapa, kapja pas së kaluarës mund të jetë vetë shkatruse, pasi mund të ndikojë negativisht në mënyrën se si e shohim veten dhe sjelljen tonë në të tashmen. Jeni të vetëdijshëm se njerëzit me të cilët shoqëroheni në të tashmen shohin se kush jeni sot dhe nuk dinë
asgjë për atë që ka ndodhur në të kaluarën. Prandaj, është përgjegjësia juaj të ndikoni në mënyrën se si ju trajtoni dhe të ardhmen tuaj me ta. Nëse duke u shoqëruar me ta, ju ende keni frikën brenda jush, e cila ju shkaktoi për shembull një përvojë të keqe, si kur ishit adoleshent, ose një kujtim i pakëndshëm, ose një nofk që ju than, mbylleni në një cikël të introversionit. Mënyra më efektive për të çliruar veten nga përvojat e pakëndshme në të së kaluarës është të filloni të shihni veten në kontekstin e arritjeve tuaja aktuale dhe sukseseve personale dhe jo përmes prizmit të përvojave dhe komendeve të kaluara që ju bën të ndjeni negativ për veten tuaj, mund të ndodhin shumë situata pozitive për ju. Imazhi i përmirësuar i trupit. Nëse shkaku i ankthit tuaj social në të tashme dhe është imazhi i trupit tuaj, atëre ju mund të përfitoni nga mënyrat dhe mjetet tani më shumë se kur për të përmirësuar pamjen tuaj personale dhe për të paraqitur veten në mënyrë më efektive. Në zgjedhjen e veshjeve, në krimin, në qetjen, në hairstyle, e të gjitha të tjera. Nëse përsëri është një tipar specifik i fytyrës ose trupit tuaj, cili ju shkakton ndjenja pakënaqësie, dhe është me të vërtet një faktor frenus në marrëdhëniet tuaja, duke di, hunda, veshët, qoksi, barku, dhjamosja, lokale, nuk e di, atëherë mund të merrni parasysh mundësia e ndryshimit të ti, mund të bëhet me ndryshim kirurgjikal, sigurisht, por për sa kohë që vendimi juaj është i vetëdijshëm dhe ju e bëni atë që të ndodh, ju ndjeni dhe duhet të ndjeni mirë me trupin tuaj dhe me veten tuaj, sepse siç thamë më lart, vetbesimi është diçka që vjen vetëm nga brenda jush. Kohët e vështira dhe me ritme të shpejta në të cilat jetojmë janë të papajtueshme me ndrojtjen. Ne kemi nevojë për kujdes, energji dhe pozitivitet për të kërkuar atë që meritojmë në punë, në marrëdhënie dhe në çdo gjë që aspirojmë të arrijmë. Shumë njerëz nuk e përjetuan suksesin apo lumturinë për shkak të ndrojtjes së tyre. Për këtë, kultivoni rezistencë hap pas hapi ndaj situatave që ju mbajnë prapa. Madje, e nëse keni dikë në mjedisin tuaj që është turpshëm, ai vlen të inkurajohet dhe të luftoj drojen e tij. Mos harroni, nëse ju vetë nuk mund të bëni shumë gjëra sepse e keni të vështirë, drejtoni psikologjik coach apo psikologëve dhe ata do t'ju ndihmojnë. Miq, unë ju falenderoj për vëmendjen. Nëse dëshironi mund të bëni komentet tuaja, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe për të marrë videot e reja që unë e therë pas herë në kanalin tim. Dhe në videon tjetër, miru takofshim.